Balë për balë, për të parë pas dy vjetësh, ministrat e jashtëm të gështatës respektuan distancimin fizik, ndërsa u takuan të martën në Londër. Samiti dyditor ka një plan pune të ngjeshur që përfshin marrëdhëniet e gështatës me Rusinë, e cila u dëbua nga grupi pas aneksimit me forcë të Krimes në vitin 2014. Ministrat e gështatës dënuan dislokimin e fundit të trupave ruse për gjatë kufirit me Ukrainën. Nëse Rusia zgjedh të veprojë në mënyrë të rrezikshme apo agresive, ne do të përgjigjemi, por ne nuk po kërkojmë të përshkallëzojmë situatën. Ne do të preferonim të kishim një marrëdhënie më të qëndrueshme dhe më të parashikueshme. Kina është gjithashtu një temë e rëndësishme. Nuk është qëllimi ynë të përpiqemi ta kemi Kinën nën kontroll apo ta mbajmë Kinën poshtë. Ajo që po përpiqemi të bëjmë është të mbështesim rendin ndërkombëtar të bazuar në rregulla. Media shtetërore kineze akuzoi Shtetet e Bashkuara të martën për atë që e cilësoi si përdorim të qëllimshëm të nocionit kërcënimi kinez. Gështata po mbështet parimet bazë mbi të cilat u themelua në vitin 1975, thot analisti John Curtin. To protect within its own members and promote globally të mbroj vëndet antare dhe të promovoj vlerat e demokracisë hapur dhe lirisë njëriut në mbar botën. Këto parime u kërcënuan shumë nga një ekspansion i Rusisë në vitin 1975 dhe kërcënohen edhe sot nga Rusia, por edhe Kina dhe regjime të tjera autoritare. But also China and other authoritarian regimes. Britania aftoi gjithashtu ministrat e jashtëm nga Australia, India, Afrika e Jugut dhe Korea e Jugut në bisedime, një demonstrim i përqendrimit Londrës në rajonin e Indo-Pajisorit. So what we are seeing is the birth of a... Pra, ajo që po shohim është krijimi një familje më të gjerë demokratike, dhe nëse ata janë të gatshëm të vendosin emrat e vendeve të tyre në letër krahas shtatshës, ky do të jetë një sinjal edhe më i fuqishëm. Ministrat e jashtëm të gështatës diskutuan gjithashtu për një përgjigje të koordinuar ndaj puçit ushtarak në Myanmar dhe goditjes së dhunshme të protestave pro-demokracisë, si dhe tërheqjen e Shteteve të Bashkuara dhe NATO-s nga Afganistani, e cila filloi këtë muaj. Making sure that we të sigurojmë që të ruajmë aftësinë për të përballur me terrorizmin, që përparimi i arritur në Afganistan nuk do të shuhet dhe gjithashtu të shtymë përpara dialogun dhe një proces paqësor nga i cili përfitojnë të gjithë afganët. Ndërkohë aktivistët po i bëjnë thirrje gështatës për të siguruar që vendet e varfra të kenë qasje tek vaksinat e koronavirusit. Kombet e Bashkuara thonë se gati 90% e të gjitha vaksinave të administruara në mbar botën kanë shkuar në vendet e pasura. Përgjigja ndaj pandemisë do të jetë në fokus kur Britania do organizojë takimin e udhëzve të gështatës në qershor, çka do të shënojë vizitën e parë të presidentit Joe Biden jashtë shtetit si president i Shteteve të Bashkuara.